Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Lëvizja Popullit zyrtarizuan sot koalicionin parazgjedhor Fronti Evropian. Kryetari Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti tha se këto zgjedhje janë moment historik për vendin, ku do të përcaktohet ardhmëria e tij, duke përsëritur shqetësimin e tij për rritjen e ndikimit rus në vend. Në këtë kontekst ai tha se eurointegrimet janë alternativa e vetme dhe vendi duhet ta vazhdojë këtë proces. Me 24 prill kemi jo zgjedhje referendum, a do ecim për para, apo do të ngecim në vend numëro. Me 8 maj vendoset gjithashtu përsëritje e këtij referendumi, a do ecim për para, a do të qëndrojmë në vend numëro. E rëndësishme është për ne, dukshëm, këto zgjedhje, këtë referendum, pa diskutim, ta fitojmë. Ndërkaq, kryetari Lëvizjes Popullit Skënder Xhepi tha se i është bashkuar Frontit Evropian për të luftuar korrupsionin, për të bërë veting në gjyqësor, si dhe për përmirësimin e standardit jetësor të qytetarëve. Ky Front Evropian do jetë bartës i ndryshimeve i përmirësimit jetës standardeve tona jetësore. Po ky Front Evropian do jetë një siharic i mirë, se me gjithat ne, shoqëria jonë në përgjithësi pa dallime etnike, do jetë në një rrugtim të mirë dhe pa dyshim në rrugtimin Evropian atë që e kemi zgjedhur ne së bashku. I pyetur nëse këti koalicioni do t'i bashkangjiten edhe subjektet të tjera politike, Ahmeti tha se tashmë po zhvillohen bisedime me të gjitha partitë. Jemi duke biseduar me të gjithë, edhe me Aleancën, edhe me Zotin Faqi, edhe me Zotin Arianit Hoxha, edhe me parti turke, parti boshnjake, rome, që të i bashkangjiten këti fronti. Kujtojmë se pjesa e Aleancës për Shqiptarët që përkras Ziadin Selan deri më tash nuk është deklaruar nëse do t'i bashkangjitet këtij fronti, duke thënë se vendimi i tyre është që në zgjedhjet të garojnë vetë, ndërkohë Fronti Evropian në zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare, sa i përket bllokut politik shqiptar, do të zhvilloj garën kundër koalicionit opozitar shqiptar Vlen.